Kanë mbetur edhe 3 ditë kohë përpara përfundimit të afatit për mandatimin e fituesit të zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut. Por deri më tani nuk ka ende një marrëveshje koalicioni mes liderit të Lidhjes Socialdemokrate Zoran Zaev dhe kreut të Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti. Sipas tyre, ka ende shumë dallime. Logjikisht, bisedimet do të vazhdojnë në ditët në vijim dhe besoj se sapo të kemi çfarë do lloj hapi, të cilin do të mund ta ndajmë me qytetarët, më njëherë do ta bëjmë këtë përmes mediave. Qëndrimi ynë dhe i partive të tjera me të cilat po bisedojmë është se tani nuk ka shkak që të mendohet për zgjedhje të parakohshme. Ndërsa kryetari i BDI-s Ali Ahmeti ka deklaruar se nuk ka gjetur dakordësi për çështjen e kryeministrit shqiptar. Të vazhdojmë me qëndrimet tona konstruktive, që të afrojmë qëndrimet me qëllimin më të mirë që sa më parë të konstohen organet ekzekutive të shtetit. Unë mendoj përderisa nuk janë bërë kështu përpjekjet maksimale, mendoj që mos ndikojmë që këto bisedime të devijojnë në drejtim jo të mirë. Një ditë më parë, Ali Ahmeti ka bërë një ftesë për mbajtjen e tryezës së përbashkët të liderëve të partive parlamentare shqiptare, por ende nuk ka një përgjigje nga liderët e koalicionit mes Aleancës për Shqiptarët dhe Alternativës.